Çmimet në Shqipëri vijojnë të kenë rritje drastike, të dhënat e Instat tregojnë se gjatë muajit shtator, inflacioni arriti në 8.1% duke kapur nivelin më të lartë të 24 viteve, krahasuar me muajin shtator të 2021-it, pasuar nga grupet ushqime pije alkolike me 14%, brenda grupit të ushqimeve, produktet që kanë impakt më të madh janë vajrat, yndyrat që u rritën me 30%, pasuar nga nën grupet qumësht, djath, vez me 24%, buk dhe drithra me 17.3%. Rritja e çmimeve në grupin e transportit ka ardhur e ndikuar nga karburantet, e cila gjatë shtatorit kanë pasur një rritje të konsiderueshme. Nafta është tregtuar për disa kohë me 245 lek për liter, e cila është një prej vlerave më të larta të regjistruara që prej nisjes së konfliktit Rusi-Ukrainë. Inflacioni i lartë në ekonominë shqiptare pritet të vijojë dhe në muajt e mbetur të këtij viti. Sfidë parashikohet të jetë dhe sigurimi energjisë elektrike.